të dhurosh jetë. Secili prej nesh, kur e bën një vepër të mirë, e bën me vetëdije dhe e planifikon. Sa më e madhe të jetë vepra e mirë, aq më shumë plan dhe mendime rreth saj na merr. Por, ndonjëherë, ne nisemi për gjëra të tjera, e kur shohim veten të përfshirë në vepra të mira. Ti mund të nisesh për në punë, për të luajtur futboll, për të vizituar një të afër me të tjerë, po e sheh veten në një vend krejt tjetër duke ndihmuar një person në nevojë, ose e sheh veten në spital për t'i dhuruar veshkën një personi krejt të panjohur me qëllim që t'i shpëtosh jetën. Mos do të thuash se kjo e fundit nuk ka ndodhur dhe as nuk mund të ndodhë. Le ta shohim. Është pikrisht kjo, ajo që ka ndodhur më datë 25/7/2015 në spitalin e sëmundjeve të brendshme në Riad, Arabia Saudite, me të riun Feth Shimri. Atë ditë ai kishte dalë për të luajtur futboll tek fusha që gjendej pranë spitalit. Teksa po përgatitej të kaloj rrugën që e çonte tek fusha e futbollit, pranë tij vjen një nënë e moshuar, e cila pengohet dhe rrëzohet. Ai afrohet, e ngre dhe e nxjerr më tan rrugës. Duke kaluar rrugën, e pyeti se ku do të shkojë dhe nëna në pjali tregoi se kishte në plan të shkojë tek spitali. Ai e shoqëroi nënën deri tek dera kryesore e spitalit dhe gjatë kësaj kohe e pyeti: "Çfarë halli të çon në spital, më nën?" Ajo ju përgjigj: "Imbir, 14 vjeçar. Të dy veshkat i kanë dalë jashtë funksionit. Dhe është në prag të vdekjes. Ai nuk e ka as të atin dhe nuk kemi gjetur as donatore, nuk kemi pasur edhe para për t'ia bler veshkën. Ky është halli që më çon në spital, o bir." Ndërkohë, lotët i rridhnin në paqet e saj me rrudha. Pavarësisht se kishte nisur të luaj, ai e shoqëroi deri brenda spitalit, duke i thënë se do të bëj çmos që ta ndihmoj. Do u bëj thirrje shokëve dhe të njohurve të tij që ta ndihmojnë financiarisht e të tjerë. Kur i brenda në spital dhe vajtën tek dhoma e djalit 14 vjeçar që dergjej dhe vuante nga dhimbjet, i riu Fed mbeti i shtangur nga cilëtërsia e djaloshit. Ati erdi shumë keq për gjendjen e tij të rënd dhe pa mundësinë ekonomike për t'u trajtuar. Teksa dëgjonte të fjalët: "Nuk kemi gjetur donator. Nuk kemi mundësi ta blejmë veshkën. Djali mund të vdes." 1001 mendime i erdhë në kokë. Për t'u ndalur, tek njëri më i rëndësishmi: "Unë do i dhuroj njërën veshkë timen." Fed ju afrua doktorit edhe i tha: "Doktor, dua të më bëni analiza dhe të shihni nëse mund t'i dhuroj veshkën time." Doktori hapi sytë dhe pyeti: "Çfarë? Si that?" Fed ju përgjigj: "Po, më vizito, sepse dua t'i dhuroj veshkën time." Doktori i tha: "Seriozisht e ke? Po të qenë edhe sportist." Fed ju përgjigje dhe me i vendosur: "Pavarësisht gjithçkaje, dua ta ndihmoj këtë djalë." I bën analizat dhe zbuluan se mund t'i dhuronte veshkën e tij. Hyri në sallë të operacionit, i hoqën një rën veshk dhe ja transplantuan djalit 14 vjeçar, me të cilin nuk e lidhte asgjë. Tashmë të dy gëzojnë shëndet të mirë dhe vazhdojnë jetën e tyre. Imagjino për disa çaste veten tënde të vdekur, teksa njerëzit të bartin drejt banesës së fundit. Ball, çfarë mund të thonë për ty shokët e tu? Mos do të thonë që jetoj veç për veten e ti? Apo do të thonë se ishte një kooperacë që nuk ja pa askush hajri? Apo do të jesh në shoqërinë e jetimëve që ke mbështetur gjatë gjithë jetës tënde, të cilët kanë ardhur të të përcjellin me lot në sy? Ata janë me lot në sy për kënaqësinë dhe gëzimin që u ke palur gjatë gjithë atyre viteve. Ata luten dhe i përgjërohen Zotit që të të mëshiroj dhe të shpërblej me të mira. Kjo ngjarje është rreze shpresë për të gjithë. Jo çdo kush nga ne mund ta dhuroj veshkën. Kjo është diçka shumë e madhe dhe shumë serioze. Por ajo që kërkohet nga ne është të bëjmë vepra të mira, të ndihmojmë kur kemi mundësi, dhe kur s'kemi mundësi të bëjmë vepra të mira, atëherë duhet të mos bëjmë keq. Zoti na përdor për mirë.